Do flasim për gjuhëtarin dhe albanologun e shquar e Kerem Çabej. Ka realizuar kërkimet shumë të shkencore, të cilat janë publikuar. Në këto rrethana, Çabej ka zënë vendin e një autoriteti të rëndësishëm, sa i përket gjuhësisë, etnologjisë, letërsisë dhe gjuhës shqipe. Lindi në Eskişehir të Turqisë në vitin 1908, sepse prindrit e tij jetonin atje. Babai e Keremit, Hyseni, ishte kadi, i diplomuar në shkollën e drejtësisë në Stamboll. Familja e tij kthehet në vendin e origjinës dhe e Keremi mësimet e para i mori në Gjirokastër. Më pas për të vazhduar studimet u dërgua në Austri. Meqense i ati dëshironte ta bënte të birin mjek, u regjistrua në Fakultetin e Mjekësisë të Universitetit të Romës. Por pas këmbgulljes për gjuhësim, regjistrohet në Graz të Austrisë për vitin akademik 1927-1928. Dhe më sandej kaloi në Vjenë në vitet 30-33. Në 1933 ai dorëzoi disertacionin e doktoraturës, studime italo-shqiptare. Sipas Wikipedias, Çabej u kthye në Shqipëri ku punoi si mësues gjimnazi dhe nën drejtori konviktit Maletona në Shkodër në vitet 33-34, ku dha letërsi shqipe. Në vitin shkollor 35-36 u transferua normale në Elbasanit, ku edhe atje ndenjë një vit. Qandej u transferua në Ministrinë e Arsimit për të marrë me drejtimin e arsimit mesëm. Në vitet 38-39 vijon si arsimtar në Gjirokastër, ku vazhdoi të jepte mësimin e letërsisë. Në vitin shkollor 39-40 Çabej u transferua në Gjimnazin e Tiranës. Ishte antar i Institutit Studimeve Shqiptare. Në 1940 u dërguan në Rom nga Ministri i Arsimit Ernest Koliqi për të punuar mbi Atlasin Gjuhësor Shqiptar. Në shtator 1943 u emrua Ministri Arsimit në qeverinë Mitrovica, post të cilin nuk e pranoi. Me 25 janar 44 i pushkatohet Vëllai Selaudini, nën prefekti Malcis Gjakovës. Në Shqipëri u kthye vetëm pas korrikut 44. Në 1947 u caktua antar i Institutit Shkencave. Nga viti 52 deri në 57 ai shërbeu si profesor i historisë së Shqipërisë dhe fonetikës historike. Në 1972 u bë antar themelues i Akademisë Shkencave. Çabej u specializua në gjuhësinë krahasuese indo-europiane. Veprimtari shkencore është qelloi në gjuhësi, por edhe jashtë saj, në folklor, etnografi dhe histori të letërsisë. Vendzën studimet etimologjike dhe leksikologjike historike, dialektologjia e onomastikës dhe kodifikimi i gjuhës letrare. Ti referojmë disa çaste autorit Ardian Bebiu, publikimi ti të pejzaje të fjales më 2 maj 2020 me titull Çabej dietar, dhe jojeni. Shumë i referohen Çabej, pa ja njohur veprën ose pa e pasur parasysh se ai ka qenë dietar, jo ideolog, edhe aq më pak prifti kontarizimit. Ky është haraçi që Çabej paguan prestigjit që pat fituar, si gjuhëtar dhe albanolog i klasit parë. I aftë të depërtonte në thellësitë më të mëdha të gjuhës dhe një herëzit i fliste publikut në mënyrë kuptueshme, duke bashkuar në figurën e vetë kërkuesin e kulluar, njeriu në penës dhe mësuesin. Mungon një vështrim kritik i veprës Çabej në kontekstin e sotshëm edhe pse nuk është karakteristik për metodën shkencore, që të qaset veprave të këtij lloji, si të jenë monolite. Në fakt, logjika ta do që studimet e atij dietari në vitet 30 dhe 40 të kenë premisa dhe përfundime, të cilat sot duan të paktën interpretim, sepse shumë ka ndryshuar në albanologji që nga ajo kohë, pavarësisht nëse për mirë apo për keq. Kur u kthyen atë nga studimet në Vjenë, Çabej pati fatin të ishte i lirë në përpjekjet e veta kërkimore, edhe ashtu të punonte. Si pjesë e një rrjeti dietarësh disa brezash me cilët mund komunikon të haptazi, që nga mentorët e tij në Perëndim dhe Gjetiu, të filologët dhe etnologët të domenit katolik në Shqipëri. Përkundrazi, pjesën më të madhe të punës së vet shkencore, ai e çoi përpara në një regjim që i kërkonte disiplinë dhe konformizëm ideologjik, duke ja kufizuar shpesh me idiotizëm lirinë e mbarshme, pa folur për klimën e ankthit personal dhe familjar. Ky lloj frenimi dhe censure, ndonjëherë edhe thjesht si pamundësi, për të situar burimet dhe për të hyrë në dialog e debat në distancë me autor që regjimi i kishte ndaluar. Nxjerr krye edhe në studimet etimologjike, që janë veprat e tij madhore, por Çabej studimeve etimologjike nuk është më i viteve 1930. Sepse ai vetë ka arritur pjekurinë teorike dhe metodologjike, por edhe burimet e veprës së tij ndërkohë janë pasuruar, duke i mundësuar njohje më të thellë të mbarë shqipes. Për arsye të njohura,
Qabeje filloi punë në vetë me Shqipen, kur kësaj gjuhe njiheshin dhe ishin përshkruar më mirë dukurit periferike, dhe veçandrisht të folmet e ngulimeve në Itali dhe Greqi. Me kalimin e viteve njohja e Shqipes në teren, erdhi duke u përmirësuar ndjeshëm. Çfarë la gjurmë edhe në studimet etimologjike, të cilat jo rallu referohen imptësisht burimeve të reja, krahas atyre më të hershme. Kështu edhe autoritete si Meyer me kalimin e viteve do të tkurreshin, jo vetëm për shkak të vjetrimit metodologjik, por edhe nga që arritjet e tyre do të përgjinjështroheshin nga dënat e reja. Pjesa më e rëndësishme e studimeve të Çabej i përket periudhës kur shqipja e arbëreshve të Italisë dhe Greqisë ishte shtyrë tashmë në periferi edhe të studimeve albanologjike, edhe vëmendja ishte vendosur tashmë në Shqipen e Ballkanit. Dhe Çabej her pas here dhe sipas rastit në studimet etimologjike u kthehet në mënyrë kritike hipotezave të tij më të vjetra, duke i përgjinjështruar ai vetë në bazë të së dhënave të reja ose të analizave të përmirësuara. Ky dinamizëm mbetet i pari admirueshëm i veprës së tij kërkimore, edhe prove se ai studiues nuk e synonte monolitizmin, por të vërtetën, pavarësisht koncesioneve që ja bënte ose detyrohej t'ia bënte ideologjisë kombëtarizmit që ishte edhe motori edhe pengojtësa e albanologjisë mes shqiptarëve. Nga ana tjetër, me kalimin e viteve dhe pastaj dekadave, edhe gjusia historike evoluonte në metodën rezultate. Falë jo vetëm rafinimit teorik dhe ndërrimeve paradigmatike, por edhe materialeve të reja i dilni në dritë, si ato gjuve anatolike, për shembull hetitishtja e tjera. Unë do t'a quaj merit Çabejit që nuk u përpoq as pretendoi të vraponte pas dorisi edhe aq më pak pas çdo mode dijes, por e ruajti koherencën në studim. Ky virtyti detyrohet gjithnjë për mendimin tim, metodologjisë së tij solide, e cila e ruan vlerën edhe sot. Madje ajo metodologji është e atill që ta lërë të hapur bujarisht modifikimin e rezultateve individuale, veçanërisht në etimologji, siç e ka bërë Çabej vet, kur është kthyer në mënyrë kritike rezultateve të kërkimeve të veta. Por si që kanë bërë edhe etimolog të më vonshëm si Demiraj dhe Deridiku Topalli. Për fatin tonë të keq, janë të pak të ata që japin rëndësinë e duhur këtij tiparit veprës Çabej, ose faktit që metodologjia shkencore e përqafuar dhe e shpjeguar prej tij lejon përmirësime, kritika dhe tejkalime, duke i konsideruar këto si pjesë të procesit të pashmangshëm të dijes, e cila nuk është dije, por dogmë, po të qëndrojë në vend. Prandaj edhe dogmatizmi i Çabej ishte po aq kërcënues për trashëgiminë e tij, se edhe bindja që veprat e tij tashmë janë vjetruar dhe i përkasin historisë së albanologjisë, jo praktikës kërcimore aktuale. Ndërsa profesore Milafe shkruan se më 13 gusht 1980 në një spital të Romës mbylli sytë Ekrem Çabej, një nga lisat më të lartë të shkencës, arsimit dhe të kulturës shqiptare. Antar themelues i Akademisë Shkencave të Shqipërisë, mësues i popullit, vdekje e parakohshme në moshën 72 vjeç, i ndërpreu vijimin e veprës studime etimologjike në fushën e Shqipes. Ekrem Çabej ka lënë një trashëgimi shkencore të pasur, me mbi 200 tituj veprash, artikush e tekstesh mësimor. Faleminderit.